Kemi ardhur në fund të programit, i urojmë Fationës dhe gjithë ju e fituarësve të tjerë. Fationa nuk na telefonon, gjithsesi. Kemi dhe telefonon. Erdhi telefonata. Alo. Alo Altini. Çfarë? Hapi pak mesazhe. Ti hap pak mesazhe. Keni Fationën? Alo, kush është? Fationa? Ti je Fationa? Alo. Alo. Si quhesh? Fationa Bardhi. Fationa Bardhi, ta gëzosh një kontroll të plot mjekësor të Spitalit Amerikan. Je ti fituesja. Ej, Fationa, na tregon dot të saktë zuarje nëpërmjet telefonit? Dukesh je shumë e gëzuar. Fationa, e kuptuat, a? Po, mund të kishe qeshur, mund të kishe qeshur edhe kështu. Alti tregoja si mund të kishe qeshur ndryshe. Fationa, bravo. Fationa, je fituese, bravo. Kështu, çka ke gencin ti? Se të gencin a fituar? Kushuri. Kushuri, ua, çfarë fati kanë këta si familje. Fat të bardh, familja bardhit. Mirë, Fationa, bravo. Mund ta përdorësh vetë atë që kapin në Spitalin Amerikan ose mund t'ja dhurosh ndonjë familjari tënd. Ti jeton vetëm apo me prindrit? Jo, ti jeton vetëm apo me prindrit? Vetëm. Okej, dakord. Kalosh mirë, mirupafshim. Ciao, mirupafshim. Ishte tema e emisionit, jo se duam të zhbirojmë. Faleminderit. Faleminderit, ciao. Ciao. Iku dhe Fationa, Sheryl Cole, kjo është Sheryl Crow. Sheryl Crow, sing your name, është titulli i këngës me cilën do t'ju lëm. Ju lëm. Me Rudi, pa e kam atje te Sheryl Cole. E mirë, dua një parashut orti. Rudina do të jetë këtu me Music Box nga ora 10 deri në orën 12, të gjithë të rejat në të fundit, po ca hitet të vjetra që vajo her pas here, hitet të vjetra që kanë qenë në këtë datë, po shumë vite më parë. Të datës 6 tetor. Çfarë koncepti? Interesant. Okej, Music Box vion në Club FM në 104 klubin e mëngjesit. Ju lë shëndet për sot. Themi mbas 21 orësh. Ciao, mirpafshim. Mirpafshim. Tash. Oj, ta mos mbledh veten me letra. Oj, ta do i mbledhësh vetë gjithë ato letra. Mos mbledh veten. Jam, ja kusit çufon.